Përshëndetje, miq. Është fakt që vajzat dhe gratë gjithmonë duan të duken bukur, por shpesh, fatkesisht, nuk i pëlqen se si duken. Kështu, për të ndryshuar pamjen e tyre se si duken, janë në gjendje të t'i kalojnë operacione të panevojshme, ndërsa disa prej tyre thjesht zgjedhin që të mos hanë dhe të mbajnë dieta ekstreme, me shpresën për të dukur më mirë dhe të dobta. Kuptohet që pasojat mund të jenë të ndryshme, ndërsa sot do t'ju tregoj një histori që para disa viteve pushtoi internetin. Historia e Ana Arxhakova u bë publike në vitin 2014 nga një emision televiziv rus të quajtur Le të flasin. Duke par fotografin, nuk është e vështirë t'ja qelloni pse emisioni u quajt Kockë lëkurë. Ana jetoi në Moskë dhe i u drejtua për ndihmë emisionit televiziv, ndërsa pas kësaj, i gjithë vendi e ndiqte jetën e saj. Gjatë asaj kohe, Ana ishte 19 vjeçare, ndërsa gjatësia e saj 168 cm, ndërsa ajo peshonte, imagjinoni, vetëm 26 kg. Për ta kuptuar më mirë këtë, kjo është pesha normale një fëmije 7 vjeç. E kuptohet, jo për një vajzë 19 vjeçare. E si erdhi situata në këtë gjendje? Dëshira Anës për të humbur pesh është jo më pak interesante. Kur ishte në shkollë, Ana ishte në pjesën tjetër të medaljes. Ajo ishte mbi pesh dhe për fat të keq, talli dhe ishte prej bullizmit në shkollën e saj. Ajo peshonte 65 kg sa kohe, por pika e kthesës për Anën ishte kur ajo u tall nga një shok klase për peshën e saj. Fjalët e prekën vajzën dhe ajo vendosi të ndryshojë gjithçka në jetën e saj për të humbur pesh. Gjithçka shkoi mirë në fillim. Ana po humbiste pesh shpejt, kështu dukej Ana kur filloi të humbiste pesh. Por, pasi kaloi një kohë gjatë, tashmë për të ishte e vështirë të ndaloj. Ajo filloi të humb pesh kur ishte 17 vjeç dhe 2 vite më vonë ajo peshonte 1/3 e peshës që kishte në fillim. Shpejt vajza e re kuptoi që dieta i kishte dal nga kontrolli. Ajo thjesht nuk mund të konsumonte ushqim dhe nuk e kishte më në kontrol trupin e saj. Vajza filloi të ndjehej keq e më keq me çdo kilogram që humbiste. Kuptohet që Ana nuk ishte e kënaqur me rezultatin që në fillim e gëzoi. Por në këtë pikë, ajo nuk arrinte ta kthej peshën e saj. Trupi i saj kishte ndryshuar dhe ajo thjesht nuk mundej të konsumonte ushqim. Ana jo vetëm që dukej dobët dhe kockë lëkur, por edhe ndjehej keq, ishte në dhimbje, madje edhe kur ecte. Anës faktikisht nuk i kishte ngelur asnjë muskul normal në trup, dhe gjithashtu po vuante nga dhimbje të mëdha koke. Në fillim, Ana i kishte fshehur dietën e saj nga nëna. Ajo refuzonte të konsumonte ushqim në shtëpi, duke u arsyetuar se ka ngrënë jashtë. Nëna e saj e besoi për një kohë, por kur e vërejti që vajza ka humbur më shumë se 50 kg për vetëm një vit, ajo u shqetësua dhe ishte pikërisht ai momenti se si ata përfunduan në emisionin televiziv. Atje takuan specialist që i ndihmuan Anës. Ndihma e tyre ishte jetike në ndryshimin e saj. Ajo kishte vullnet dhe dëshirë të shpëtoj dhe të kthehet në jetë normale, e mbi të gjitha në këtë rast, fjalët e mira e ndihmuan Anën për të përmirësuar situatën e saj. Ajo sigurisht nuk mund të ballafaqohej me anoreksinë vetme. Për këtë arsye, u angazhua një psikologe për ta ndihmuar atë në këtë proces. Procesi i rikuperimit ishte i gjatë dhe i lotshëm, por me gjithë mendimet pesimiste dhe të mjekëve, Ana ja doli të kthehej në një vajzë normale. Ajo filloi me hapa të foshnjave, duke e mësuar organizmin nga fillimi të konsumojë ushqim. Me njëherë, pasi shtoi pak pesh, Ana filloi të frekuentoj palestrën. Është e vështirë të besohet nëse shikojmë fotografi në fillim që vetëm për një vit e gjysmë ajo arriti të ndryshoj aq shumë. Ana u kthye në të njëjtin emision dhe audienca nuk mund të besonte syve. Kjo për shkak se para tyre qëndronte një vajzë shëndosh dhe e lumtur dhe historia e saj i preku zemrat e miliona shikuesve. Nëna e saj tregoi se sa e vështirë ishte për vajzën ta luftoj sëmundjen, por ajo ja doli dhe atë pas një medikament.
Ajo kishte vullnet të rikthehej dhe të dëshmoj që kishte gabuar që ka rënë prej fjalëve dhe talljeve të të tjerve. Ajo për një vit arriti të shtoj 22 kg, tash më kanë kaluar 5 vite që nga paraqitja e Anës në emisionin televiziv që ndryshoj jetën dhe gjërat kanë ndryshuar për të mirë në jetën e saj. Ajo është diplomuar si juriste, është martuar dhe po mendohet për të shtuar familjen e saj. Ndërsa, përsa i përket jetës së saj, vajza mban një dietë të shëndetshme dhe frekuenton palestrën rregullisht. Ajo është e bindur që i ka të kaluar sfidat që i kishte dikur në jetën e saj. Ana tashmë e kuptoi në mënyrën më të keqe që nuk duhet të ndikohet nga mendimet e njerëzve të tjerë dhe të bie prej e bullizmit që i shkaktoi aq shumë dëme në jetën e saj. Ajo është e bindur tani që vetmja që duhet të shqetësohet në jetë është vetëm mendimi i saj për veten dhe asgjë tjetër. Miq, në botë ka mira vajza që ballafaqohen me situata të tilla, ku dëshira për të dukur më mirë dhe ngacmimi dhe talljet e të tjerëve i sjellin në situatën e Anës. E ne nëpërmjet këtij materiali shfrytëzojmë rastin t'u themi që secili njeri është i bukur në mënyrën e vet dhe se asesi nuk duhet të ndikoheni nga mendimet e të tjerëve dhe të merrni masa ekstreme për të ndryshuar qoftë peshën apo pjesë të tjera të trupit tuaj dhe mënyrës se si dukeni. Në botën që po jetojmë sot, dhe me trendet e botoksit dhe silikonit dhe me presionin për të dukur bukur para të tjerëve, janë ca veprime në jetë që u duhen menduar me kujdes dhe të veproni me mençuri, pasi shpejt mund të pendoheni me zgjedhjet tuaja. E asesi nuk duam të dekurajojmë një jetë të shëndetshme, me dieta dhe ushqim të shëndosh, por jo të tilla që ndoshta do t'ju rrezikonin jetën tuaj, jo veprime që do t'ju lënë pasoja të mëdha. Pra, i themi jo bullizmit, jo ndikimit negativ nga të tjerët, por shëndetit dhe ushqimit të shëndetshëm. E nëse ju ka pëlqyer ky material, lini një koment më poshtë dhe na tregoni çfarë mendoni për situatën e Anës dhe të gjithë rasteve të tjera si ajo. Apo nëse ju njihni ndonjë rast të tillë, e mos harroni, bëni subscribe kanalin ton, klikoni zilen që të jeni në hap me materialet që do të sjellim për ju. Dhe mos harroni, na shkruani sugjerimet tuaja për videot e radhës që dëshironi të shihni në kanalin ton.